Pavarësisht apelit të rektorës Golemi, një pjesë e pedagogëve të Universitetit të Shkodrës doli në protest. Peter Saraçi, kryetari i sindikatit të pedagogëve në Shkodër, tha se do vijojnë bojkotin gjatë gjithë orëve të mësimit, teksa protesta nuk është kundër kryeministit apo rektorës, ndërsa tre pika nuk janë realizuar ende. Pjesa dërmuese e profesorëve punonjës akademik janë bashku thirrjes së bojkotit. Fakultetet kryesore, ku ka mi 80% të studentëve, nuk po zhvillohet mësimi. Jemi, pra i qëndrojmë deklaratës dhanë edhe në media kombëtare dhe në media lokale që do vazhdojmë procesin e bojkotit derisa të realizohen pikat e përcaktuara nga sindikata punonjësve të Shqipërisë. Ky bojkot do të fillojë, do të jetë gjatë gjithë orëve të mësimit dhe në oraret e përcaktuara 10 deri në 12 kemi lanë që të protestojmë jashtë. Bojkoti është zyrtar dhe është total. Kjo lloj proteste nuk është as kundër kryeministrit, nuk është as kundër rektores sime, as kundër rektorëve të universiteteve tjera. Kjo është thjesht për të përmirësuar kushtet e punës për të realizuar disa drejta për gjithë punonjësit akademik, cilët kanë shumë vite që i po në përkëmbë nga organet shtetërore. Ka pasur tentativa, na është dërguar një shkresë me ditën e premte ku është deklaruar se cilat pika janë realizuar si pasojë protestës së sindikatës. Kjo na, domethënë, na vlerëson si punë, por thjesht kemi tre pika tjera që nuk janë realizuar ende dhe ne presim që të hyjmë në negociata përsëri për t'i realizuar. Ktu nuk është vetëm për një interes të një individi, por është për gjithë pedagogët. Qoftë se rriten rrogat, rriten për gjithë pedagogët, si për ato që kanë protestuar, ashtu edhe për ato që s'kan protestuar. Në lidhje me protestën e pedagogëve, foli Armando Leka, kryetari i Këshillit Studentor në Shkodër. Për sa i përket kauzës pedagogëve, mbetet një kauzë e drejtë. Absolutisht që mbështes çdo lloj kauze të drejtë, por qëllimi im në mallor mbetet mbrojtja e interesit studentor dhe dëshiroj dhe uroj që interesi studentor të mos cënohet. Për sa i përket pikës kryesore të rritjes së pagave të pedagogëve, absolutisht që jam pro kësaj kërkese, por nuk dua të cënohet buxheti i brendshëm i universitetit. Rritja e pagave mbetet detyrë e ministrisë, duke marrë shkas edhe nga niveli ullët i të ardhurave në universitete, të ardhurat apo buxheti i brendshëm i universitetit duhet shkoj për investime dhe jo për rritje pagash.